Të nderuar shikues, mirëmbrëma, sot jemi këtu në kanal YouTube-it Okult, në platformat digjitale Okult. Jemi këtu me Ujin Lajthiza, të Ajribucit, gjiganti që ka ngritur këtë investim kaq cilësor, ku bëjmë pjesë sigurisht edhe këto trende të reja të pijeve që i shikoni dhe i kini këtu, si që është tonic water, si që është oranxatë e tjera, janë disa me portokall dhe limon, dhe ka një serë pjesh të tjera të cilat janë përshtatur dhe janë sjellë në treg këto kohë të fundit. Sigurisht që ne duhet të tentojmë përballë dy mallrave të ngjashëm të blejmë gjithmonë mallrat shqiptar. Këtë mos e harroni, nuk kemi bërë shpikjen e rrotës me këtë që themi, këtë e bën çdo popull që ka një çikë vetëdije kombëtare dhe nacionale. Sot do të flasim një çikë për fushën akashike, çfarë është fusha akashike, çfarë janë rishitë dhe çfarë janë Vedat. Vedat janë Bibla, nëse mund ta quajmë, e indianëve, janë nga librat e shenjtë më të vjetër në botë, ndër më të vjetrit, e shkruar rreth 1500 vjet deri 500 vjet para Krishtit. Këto nuk kanë ardhur nëpërmjet engjëve, Xhibrilit, apo nëpërmjet të dërguarve të Zotit, siç është Ungjilli nëpërmjet Jezu Krishtit, por këto kanë ardhur nëpërmjet rishive. Rishitë janë disa të urtë të cilët kishin mundësi të hynin në komunikim me lendën primordiale, me lendën bazë nga e cila rrjedh universi, i cili ka ekzistuar përpara zotave. Por le të flasim pak, ta fillojmë nga kjo e fundit, për Vedat. Çfarë janë Vedat? Një pjesë e vogël e shqiptarëve, nga komunikimet që unë kam pasur, kam parë që kam filluar të studiojnë, po ky është një univers i madh që s'ka fund kur. Siç u thash, Vedat janë domethënë libri i shenjtë më i vjetër i hinduizmit, dhe fjala Veda vjen nga sanskritishtja që do të thotë dituri ose njohje, një foto përshkruese regjia. Janë 4 Veda kryesore, të cilat janë shkruar në sanskritishten vedike, siç u thash, 1500 vjet deri 500 vjet para Krishtit, por hindut besojnë se nuk janë shkruar nga njeriu, ato janë shruti quhen, ose në hinduisht do të thotë, në sanskritisht do të thotë ajo që u dëgjua. Pra, u dëgjua nga universi nëpërmjet deshifrimit të bibliotekës së madhe të dijeve, që është Akasha. Akasha është përtej eterit, e përmban eterin, i cili është një lendë më ngjeshur se sa Akasha, e cila grumbullon, siç u thash, si një bibliotekë e madhe në një simfoni universale, çdo tingull që lëshohet nga materia, sepse gjithçka vibron, gjithçka lëkundet në frekuencat e saj. Syri jon dhe veshët tona janë të pafta të shikojnë të gjitha llojet e materieve që vibrojnë jashtë frekuencave, fashës së frekuencave të cilën ne jemi në gjendje ta shikojmë, dhe jashtë fashës së dëgjimit, atyre decibelve që ne na ka caktuar krijuesi që t'i dëgjojmë kush më pak
e kush një çik më shumë, por gjithmonë në një fashë shumë të ngushtë në krahasim me tingujt që lëshojnë vibrimet e pafundme në univers. Janë, siç u thash, 4 libra kryesore të Vedave, të cilat janë, do t'ju tregoj dhe për çfarë shërbejnë dhe çfarë përmbajnë me një përmbledhje të shkurtër që unë kam bërë nga një material që kam përgatitur pas një studimi të prej shumë vitesh dhe përsëri mendoj që jam amator në këtë fushë, nuk pretendoj që jam ndonjë profesionist i madh në fushën e njohjes së Vedave. E para quhet Rig Veda dhe ka 1028 himne ose strofa. Këtu ka lutje për Zotin dhe këto quhen Indra, Agni, Varuna dhe janë baza për të sjell Vedat e tjera, ashtu siç në Bibël janë të ndara me kapituj ku në fillim ke zbulesa tregohet se si u krijua universi. Kjo bëhet tek Vedat, tek libri parë që quhet Rig Veda, që sapo ja u thash. Libri dytë është Samaveda, ose Veda e tingujve, e melodive. 90% e vargjeve në Vedat janë në kjo e dyta, që janë Rig Veda, por të vëna dhe të luajtura dhe në muzikë nga priftërinj të hinduist, të cilët i këndojnë këto strofa në ritualet e tyre fetare. Veda e tretë quhet Yajurveda, ose Veda e ritualeve, ku ka udhëzime se si të bëhen flimet për krijuesin e universit, si të ndërtohet altari, dhe këtu është i përfshirë dhe manuali i priftërimve ose dogma që ata përdorin gjatë ritualeve. Veda e katër është Atharva Veda, ose Veda e përditshme, që e përdor shumë populli dhe është më thjesht në shtresat e gjera, ku flitet për magjin, për ilaçet, për hajmalit kundër sëmundjeve, për të manovruar me mantra të ndryshme për të nxitur dashurinë mes njëri tjetrit dhe për një jetë më të gjatë. Kjo, siç u thash, është më praktike se të tjerat. Çdo vedë s'ka vetëm himne. Në fakt, çdo vedë përbëhet nga 4 pjesë. Samhita, që janë lutjet, dhe kjo është veda që njohin shumica. Brahmana, që janë këto komentet në prozë, që shpjegojnë se si bëhen ritualet. Dhe këtu ka shumë rregulla, të cilat duhen mësuar në praktik përmendesh. Aranyakat janë pjesa e tretë e Vedave, që janë disa tekste pylli për ata që duan të ndjekin një jetë të veçuar si eremit duke jetuar në pyll dhe duke përdorur shumë meditimin që kanë përdorur rishit, të cilët i përmenda më lartë dhe që kanë sjellë Vedat. Pjesa e 4 është Upanishadi, ose pjesa filozofike, pjesa ezoterike e Vedave, që kuptohet nga pak njerëz dhe që është pjesa më e njohur dhe më studiuar nga Perëndimi, dhe Upanishadat kanë dhënë një ndikim të madh tek shumë njerëz të shquar, sepse flasim për Brahman ose Zotin, flasim për Atmanin ose frymën, flasim për karmën, flasim për mokshën, ose që është çlirimi
nga materia ose nga gjysma e dytë e trupit. Dhe dominimi i gjysmës lartë ku janë elementet e zjarit, ndërsa elementet e tokës, 4 elementet e tokës, 3 elementet e tokës janë nga gjysma e poshtë. Nga gjysma e lartë dominojnë elementet e zjarit, që janë atma, budi dhe manasi, ose mendja, e cila është cilësi, nuk është truri mendje. Truri është materia nëpërmjet cilës punon mendja. Janë dy gjëra të ndryshme, mendja dhe truri. Është si kandelja dhe dinamoja. Dinamoja prodhon energjinë, po kandelja fut në punë. Po sundes kandelja, nuk punon dinamoja. Pra, po mos të erdhi mendja, nuk funksionon truri. Janë dy gjëra të ndryshme që njerëzit shpeshherë ngatrojnë. Dhe fundit është atma, fryma, që është USB, dhe që ndodhet në pineal gland, në gjendrën pishore, nëpërmjet cilës na caktohet karma mbasi elementet e tokës që janë ujë, ajri dhe toka, ku përfshihen gjërat që ne am, që burojnë nga toka, frutat, drithrat, mishi që prodhohet nga toka pasi janë mbar. Këto janë elementet e tokës, dhe kur këto 3 element nuk funksionojnë për shkak të bllokimit të organeve, për shkak të smundjes ose të ndrimit të jetës, për shkak të moshës, ku fillojnë organet nuk funksionojnë më, e mbyllin atë procesin e tyre, atë tabellën, atë timing që ka caktuar krijuesi, atëre elementet shpirtëror largohen dhe ikin te krijuesi. Gjatë kohës pandemisë, drejtuesi i Pfizerit, Mostra Bolla, tha që ne tashi kontrollojmë Zotin, sepse Zoti ka elementet e zjarrt, dhe nëpërmjet këtyre elementeve që i dërgon tek një trup i sapongjizur në barkun e nënës, qysh në 40 ditë dërgohen elementet e zjarrt, përcaktohet origjina e fëmijës mbi bazën e karmës, gjendja e tij ekonomike, familjare, mbi bazën e karmës, po jo karmës jetës së fundit, sipas hinduizmit dhe budizmit, por sipas shumatores të karmave që ka kaluar në këtë proces të gjatë dhe të pafundëm kohor që krijuesi ka krijuar njeriu, të paktën këtu në planetin ton, sepse vetëm njeriu i ka këto 3 element të plot, kurse kafshët nuk kanë karmë dhe nuk rimishërohen. Pra, karma që përcaktohet nëpërmjet atmës, ke kafshët nuk ekziston. Pra, kafshët nuk kanë USB që të çojnë ke kompjuteri madh, ke software i madh i universit ose i krijuesit, të çojnë aktivitetin e tyre këtu në tokë, dhe kafshët nuk gjykohen, thuhen në librat e shenjtë. Po të shikojmë këto Upanishadat, harrova t'ju them që e përmenda pak, po kanë ndikuar mbi filozof dhe njerëz të rëndësishëm në perëndim, siç është Schopenhaueri, Emersoni, i cili është një mjek i cili ka qenë i paralizuar dhe është shëruar nëpërmjet autohipnozës dhe ka qenë një nga hipnotizuesit më të mëdhenj në botë. Një libër për hipnozën e ka botuar, i vetmi libër serioz në gjuhën shqip, është libri Hipnoza, i botuar nga shtëpia ime botuese Helga Sykris. Nga Vedat, që është baza e hinduizmit, kanë dalë pasaj librat më
pak të rëndësishëm, po jo të parëndësishëm, siç janë Bhagavad Gita, yoga, Ayurveda, ligji Manu, të cilat e nxjerrin autoritetin e vet nga Vedat. Vedat në përgjithësi në zonat e thella ku nuk kanë ditur shkrim dhe këndim, janë ruajtur në formë gojore, ashtu si dhe Kurani në popullin arab, i cili ka një, duhet thënë që të dy këta popull kanë duke u përpjekur të mësojnë përmendësh këto ligje të mëdha të universit, kanë krijuar një aftësi për të mësuar vjersha dhe sure pafund në Kuran. UNESCO i ka shpallur Vedat kryevepër të trashëgimisë kulturore. Rig Veda thot se nuk ka vetëm një Zot, thot e vërteta është një, të urtët e quajnë me shumë emra. Pra, për popujt të ndryshëm, Zoti nuk ka një emër të njëjtë. Këtu është ideja. Sanskritishtja vedike i kanë ndihmuar evropianët të zbulojnë familjen e gjuhëve indo-europiane, ku bën pjesë dhe shqipja. Bën pjesë latinishtja, të cilat bashkë me sanskritishten janë kushurira. Vedat nuk janë libër historik, nuk tregojnë kronologji mbretërish dhe luftrash dhe betejësh si Bibla, janë poezi rituale. Nuk janë të lehta, në qoftë se ato, për të kuptuar, ato nuk do të kenë koment, ato 90% nuk do të kuptoheshin. Madje edhe vetë indut që janë rritur me Vedat, do ta kishin të vështirë ta kuptonin qoftë se s'do ishin studiusit flas, qoftë se nuk do ishin shënimet. Por duhet thënë që Vedat nuk janë të vetmet që kanë ardhur nëpërmjet rishive. Më pas kanë ardhur Puranat, kanë ardhur Itihasat, Mahabharatat dhe Ramayanat, të cilat i lexon populli. Vedat në fakt më së shumti studiojnë brahminët. Por le të flasim për temën kryesore që është Akasha ose fusha akashike. Filozofë të ndryshëm të antikitetit, si Platoni, Aristoteli sigurisht që ka qenë shqiptar, ka qenë nga i fshat mbas Gramozit, malit Gramozit, që quhet Plas Qir. Dhe thuhet sipas legjendave që ishte një fshat me shumë pemë dhe ju plaste gjiri nuseve të reja nga qumshi për shkak të frutave të shumta që ato anin, dhe dihet që Aleksandri në moshë të re është rritur këtë dajat e vet në Epir, dhe me Aristotelin që kishte profesorin e vet, studionte dhe komunikonte në gjuhën shqip. Aristoteli, Platoni dhe filozofët e tjerë, stoikët, gnostikët dhe degët e tjera epikurianët në filozofin e lashtë të antikitetit, flisnin dhe konceptonin realitetin mbi bazën e logjikës dhe arsyetimit. Por ka dhe i metodë tjetër të njohjes së realitetit që nuk përdor logjikën, por mbështetet në një përvojë të drejtë për drejtë të universit. Rishitë që ishin në gjendje ta bënin këtë nëpërmjet meditimit dhe disa mantrave apo formulave që dinin mënyrën se si ti përdornin dhe të thithnin informacionin nga fusha
akashike e pafund e universit, nga lenda primordiale, bazë e universit, ndryshonin nga intelektualet logjike ose ata që quhen racional, që përpiqen të arsyetojnë nëpërmjet shqisave ose intelektit që të kufizuar që ju ka dhënë krijuesi. Ata kanë deklaruar se nuk i kanë krijuar Vedat rishite pra, tekstet fetare më të vjetra dhe më të nderuara në botë, por, siç u thash, i kanë marrë ato nga universi. Rishite ishin në gjendje të hynin në fushën e akashës, ose si quhet ndryshe, fusha e inteligjencës kozmike, që ruan informacionin qoftë edhe të çdo mendimi, qoftë të çdo tingulli që është lëshuar, të çdo zhurme, të gjithçka që ndodh në univers, qoftë edhe të komunikimit mes bimëve apo kafshëve me njëra tjetrën. Sot, pas mira vitesh, zhvillimi dhe sidomos mbas avancimit fizikës kuantike, më përpara Vedat nuk besoheshin që kishin ardhur në këtë formë siç po e tregoj unë, por mendonin që ishte një abuzim ky deklarim nëpërmjet ardhjes ose penetrimit të rishive në fushën e informacionit kozmik, pra në akasha, por me zhvillimin e shkencës kuantike, fizikës kuantike, sot kanë filluar ta pranojnë që kjo mundësi për të marrë informacion për çdo fjalë që është thënë, për çdo tingull zëri që është unik për çdo njeri, për çdo zok, për çdo tingull që lëshojnë kafshët, për çdo lloj pjeqensh, kuptohet se kush e ka lëshuar dhe çfarë ka thënë çfarë kanë komunikuar njerëzit me njëri tjetrin dhe si kanë vepruar, mund të penetrohet dhe të deshifrohet informacioni akashik. Siç u thash, rishit nuk janë autor, por janë disa njerëz të aftë që të marrin informacion nga kjo bibliotekë e panë e universit. Rishit pra nuk e kanë konsideruar veten as autor, as kompozues të vedave. Ata quheshin mantra dashtra, që do të thotë shikues, vëzhgues ose kuptues të mantrës, mantrat që përdornin duke medituar për të marrë informacion dhe për të hyrë në fushën akashike. Ata e perceptonin universin, siç u thash, frekuencë, dridhje, lëkundje. Dhe ishin në gjendje që të akortonin vetëdijen e tyre përmes gjendjeve të thella meditative, foto numër 2 regjia, me ato frekuenca vibruese që formojnë bazën e realitetit dhe të gjithçka në univers. Këtë njohuri që ata e përjetonin quhej shruti, ose ajo që është dëgjuar. Ky koncept revolucionar thot se Vedat nuk janë krijuar nga njerëzit, por janë të përjetshme dhe ekzistojnë jashtë perspektivës të qenit prej një autori, dhe Vedat kanë kanalizuar një frymë ynore që nëpërmjet cilës rishit u lidhen me shtresën themelore të realitetit. Rishit pretendonin se kjo njohuri e marrë prej tyre ishte gjithmonë e pranishme në natyrë, gjithmonë do të jetë e disponueshme kur një vetëdije e lartë ose
një teknik e lartë për të marrë informacionin nga fusha akashike të jetë e zhvilluar mjaftueshëm dhe të ketë mundësi që ti qaset këti informacioni. Për akashën thuhet në Veda me një gjuhë alegorike, por të kuptueshme, unë jam instrumenti i parëlindur i rendit të përjetshëm, më i hershëm se Perëndit. Unë jam në kërthizën e pavdekësisë. Zëri që flet nëpërmjet meje është zëri im. Është zëri i universit. Ai që ha. Ai që sheh. Ai që merr frymë. Ai që dëgjon dhe dita dëgjoj atë që ne themi, e bën këtë vetëm nëpërmjet meje. Ata nuk më njohin, por ata jetojnë pre meje. Kjo është në Rig Veda, quhet vargu 10.125 që mua më ka pëlqyer dhe e kemi mbajtur këtu shënim. Të flasim një çik për akashën si elementi primordial ose bazë mbi të cilën ndërtohet universi dhe që teozofët, shkollat teozofike, teozofi do të thotë bashkimi i dijeve fetare, shkencore dhe dijeve racionale. Sepse dija racionale shpeshherë ndryshon nga dija shkencore. Për shembull, shqisat nuk na japin ne ndonjë perceptim lidhje me ekzistencën e ajrit. Por në mënyrë shkencore, ne provojmë se ai ekziston, dhe pra jo çdo gjë që ne nuk e perceptojmë, nuk ekziston. Ky është kuptimi i kësaj që po them. Teozofët janë marrë shumë dhe shkëlqen midis ndërmjet të tjerëve shkëlqen Madame Elena Blavatsky, sidomos me librat e saj Isos Unveiled, Isos pra e zbuluar, dhe The Secret Doctrine, doktrina sekrete. 4 volumet, shme 6 volume, 4 volume i kemi përkthyer ne, por ky është libri i rëndësishëm, njëkohësisht ne nga teozofia nga Madame Elena Blavatsky kemi botuar dhe 2 libra, Çelësi i teozofisë dhe një libër tjetër që s'po më kujtohet titulli. Mund t'i porositni këto libra, ne jemi në Instagram, shtëpia jonë botuese Helga Secrets, kush dëshiron mjafton 2 fjalë atje, emrin dhe titullin e librit që kërkon, dhe për një ditë posta ja çon ke shtëpia. Kozmologjia vedike përshkruan 5 element të mëdhenj të njohur si Pancha Mahabhutas, që janë 4 elementet, 3 elementet fizik, si që thash, tokë, ujë, ajër, një element që e dërgon kryusi, që janë elementet e zjarit, pra të përbërë nga 3 pjesë, si që u thash më përpara, dhe elementi i 5 i kozmologjisë vedike është akasha. Toka quhet prithvi, uji qal, zjari agni, ajri quhet vayu, dhe si që thash, akasha është elementi 5 dhe më i holli. Akasha shpeshherë është quajtur si eter ose hapësirë, boshe, por ajo përmban një kuptim më të thellë se eteri apo hapësira. Është elementi primordial nga i cili lindin të gjitha gjërat e tjera. Foton e parë edhe njerë, regjia, mund të mendohet si hapësira në të cilën të gjitha gjërat përfundimisht ekzistojnë.
Ja ku janë rishit. Këta janë rishit që meditojnë dhe kanë qenë një shkollë e lashtë nëpërmjet cilëve kanë, ja ku janë dhe ato tingujt, frekuencat e ndryshme të tingujve nëpërmjet cilave marrin informacion gjatë një meditimi të thellë dhe duke përdorur shprehje të caktuara nëpërmjet cilat mund të komunikojnë me universin dhe këto quhen mantra. Akasha është elementi primordial nga I cili lindin të gjitha gjërat e tjera. Ajo mund të mendohet si hapësira në cilën të gjitha gjërat përfundimisht ekzistojnë në univers. Akasha mund të shihet si një simfoni e përbërë nga nota të ndryshme dhe prandaj përfaqëson boshllëkun e heshtur midis këtyre notave. Kur një person, për shembull, këndon ose luan muzikë me një instrument, dridhjet e krijuara nga telat ose ajri nga vibracioni I tingujve të zërit apo të instrumentave udhëtojnë nëpër akasha duke arritur përfundimisht në këtë bibliotekë të madhe. Çdo mendim, çdo veprim, çdo dridhje në të cilën njerëzimi është përfshirë ndonjëherë, sigurisht siç ja u thash, ka lënë një gjurmë të dallueshme në akasha. Proceset graduale brenda akashës mund të kuptohen jo si një mungesë statike e energjisë, por si një bibliotekë aktive dhe e gjallë që përmban gjithçka që është prodhuar në të gjithë krijimin. Kjo bibliotekë, kjo dije, ky informacion I të gjithë krijimit është ajo që traditat moderne ezoterike e quajnë të dhenat akashike. Shkenca dhe spiritualiteti shpesh përputhen për sa I përket fushës akashike. Siç u thash, për shekuj me radhë është edhur poshtë ekzistenca e fushës akashike dhe marrja e informacionit nëpërmjet kësaj fushe, por siç u përmenda me zhvillimin e fizikës kuantike ka studius të cilët kanë studiuar gjatë në lidhje me vërtetësinë e nxjerrjes së informacionit të vedave nga rishit nëpërmjet fushës ose bibliotekës së madhe akashike. Në këto 100 vitet e fundit, fizikantët kanë lumtuar gjithnjë më shumë në sferën kuantike dhe ata kanë studiuar mënyrën se si realiteti apo kozmosi I ngjan gjithnjë e më shumë teksteve të lashta vedike. Grimca në nivelin subatomik nuk është një objekt I ngurtë. Asnjëre bezulluese probabiliteti pra me ngjarje të ndryshme. E ndërlidhur brenda një rjete të padukshme nga syri I njeriut. Mikrobota dhe makrobota e krijuesit e kësaj ekzistence të përsosur, qoftë në makro, qoftë në mikro, me të njëjtat ligje, ashtu si masoneria e quajnë në anglisht si lart, ashtu dhe poshtë, pra si në makro dhe në mikro, si këtu kene dhe në botë të tjera, ekzistojnë të njëjtat ligje fizike dhe kimike që ndërtojnë botën, ose shpreha në anglisht as above, so below. Është një shprehje e famshme të cilën unë e kam të shënuar dhe këtu në Unaz. Si rezultat I një vetije themelore të universit, nga informacioni dhe jo nga materia, shumë mendimtarë, siç është një I nominuar për çmimin Nobel, është një filozof polak që quhet Ervin Laszlo, kanë sugjeruar një arsye themelore për lashtësinë dhe kudëndodhjen e dukshme të teksteve të lashta vedike të ardhura nga ky univers
IPAN apo nga kjo lëndë primordiale që quhet fusha akashike. Primordiale do të thotë para. Nuk ka më përpara se ajo, nuk ekziston asnjë gjë më përpara. Laszlo e përshkruan fushën akashike shkurt duke e quajtur fusha A. Dhe kjo thotë ai shërben si një bankë kujtese për atë që ka ndodhur në univers, i cili është IPAN dhe jo lokal. Fusha A, thot Laszlo, është një fushë kujtese kozmike që lidh çdo pjesë të universit me çdo pjesë tjetër. Aty ndodhen regjistrat akashik, i quhen Laszlo, të cilat i kanë zbuluar mistikët më të ndjeshëm që kanë jetuar në popull sanskrit në periudhën kur kanë dalë Vedat, pra 3500 vjet para nga sot, ose 1500 vjet para Krishtit, para erës së re. Dhe këto, thot Laszlo, janë duke u rizbuluar pak nga shkencat e reja. Materiali quhet shkenca dhe fusha A, ose fusha akashike, këto që citova të shkruar nga kandidati për çmimin Nobel, Ervin Laszlo. Bashkimi i dy qasjes religjioze dhe qasjes shkencore, që u thash që është baza e teozofëve, duket si dy qasje të ndryshme, por kjo përpjekje ka hapur derën e një morim mundësive për të parë nëse rishit e lashtë mund të konvergojnë me shkencëtarët bashkëkohor. Për shembull me radhë, rishit kanë pohuar se aftësia e një individi për të kuptuar realitetin vjen nga një vetëdije shumë e lartë. Dhe tani shkencëtarët kanë filluar ta përshkruajnë këtë proces nëpërmjet, siç u thash, parimeve të fizikës, të mekanikës kuantike dhe fizikës kuantike. Në vend që të shihet thjesht si një nocion mistik, ai është transformuar në një teori shkencore substanciale, pra ardhja e Vedave, që sugjeron se universi ynë është analog me një sistem gjigant dhe të ndërlidhur për përpunimin e informacionit. As above, so below. Ka dy praktika për tyr në sensin vetjak, në sensin e praktikimit, për të përpjekur që ne të marrim informacion akashik, ose atë që ne shpesh e quajmë informacion intuitiv, shpesh e natën, kur jemi në një gjumë të thellë, pjesa e pavdekshme e trurit ton, e cila udhëton dhe që ne i quajmë ëndra, merr informacion pikërisht nga fusha akashike. Kjo quhet, mund të bjesh në gjumë dhe nëpërmjet meditimit të thellë, ku të largosh gjithë vetëdijen tënde dhe të kalosh në pavetëdije, nëpërmjet një dëgjimi të thellë, ku kjo quhet shruti. Dhe pikërisht nëpërmjet shrutit rishit dëgjohen Vedat. Për ta praktikuar këtë, duhet gjetur një vend i qetë, të mbyllen sytë dhe të dëgjohet pa gjykuar, pra duke dalë nga vetëdija, tingujt përreth nesh. Pasi të kemi dëgjuar tingujt, duhet të dëgjojmë heshtjen që fshihet poshtë atyre tingujve. Kështu është praktika që përdoret nga ata që përpiqen të kopjojnë rishit sot. Dëgjohen tingujt në thonjza të mendimeve dhe ndjenjave tona
dhe vëmendja jonë drejtohet brenda këtyre tingujve. Qëllimi, pra dilet nga realiteti fizik në të cilin jemi. Qëllimi nuk është të analizojnë këto tinguj, por të dëshmohet si një shikues bota jonë e brendshme. Mënyra pika e dytë e përpjekjes për të komunikuar me akashën është meditimi nëpërmjet mantrës, pra gjatë meditimit përdoren disa lloj mantrash të cilat janë ura lidhëse që të lidhin me akashën. Për të lidhur me fushën akashike, rishit përdornin disa mantra të cilat kanë frekuencën e dridhjeve të tyre, që janë në harmoni me vibrimin total të akashës. Mund të përdoret për shembull një mantër e thjeshtë universale si përshpërima om, om, ose dhe disa fjalë të tjera në gjuhën sanskrite, por edhe në gjuhët e tjera si paqe, dashuri, një ose unitet. Vendoset vetja në një pozicion të rehatshëm, mbyllim syt dhe përsëritim në eshtje mantrën që kemi zgjedhur dhe që e shikojmë që është më efikase nga praktika, 10 deri 15 minuta. Sa herë që mendja jonë endet nga mantra në diçka tjetër jashtë realitetit, duhet të meditojmë për të qetësuar rëmujën e mendjes dhe për të krijuar një mjedis me vetëdije të thellë. Të flasim çik për qofse mund ta quajmë kështu misteri fundit, sfida që paraqesin rishit vedike, edhe njerë foton, edhe ju lutem, regjia, ja ku janë rishit për ta ilustruar me këtë pamje misterioze që unë e kam zgjedhur. Sfida pra që paraqesin rishit që kanë sjellë Vedat është e madhe. Dhe këto sfida na kërkojnë të mendojmë se si mund ta perceptojmë njohurinë në vend që thjesht ta mësojmë atë. Përmendesh. Universi nuk është i përbërë nga një materie vdekur, por është një qenie gjallë dhe vetëdijshme, dhe universi ngurt, apo universi mbi tokën tonë. Njerëzit si qenie të vetëdijshme potencialisht mund të kenë qasje në informacionin e fshehur brenda kësaj qenie të vetëdijshme, ku lenda primordiale ose bazë është fusha akashike, që si që u thash filozofi kuantik Laszlo e përshkron se është diçka reale që ekziston në realitet dhe nuk është një metaforë e fuqishme. Mesazhi nga rishit është gjithmonë i njëjtë. Të vërtetat më të larta janë brenda secilit prej nesh, as above so below, pra janë të gjitha ligjet e universit të përshtatura dhe të futura në çdo qenie, sidomos tek njerëzit që janë pjesa më superiore e ndërtimit të një qenie në planetin Tokë dhe jo më kot. Njeriu është bërë më këmbë si njeshi për të dominuar gjithë të tjerat që fluturojnë në ajër ose ecin me 4 këmbë përpara njeriut ose zvariten si zvaranik. Të vërtetat më të larta janë brenda pra secilit prej nesh në pjesën më të qetë të vetëdijes sonë. Në një botë të mbushur me zhurmë dhe shpërqendrime, mençuria e rishive vedik përfaqësonte disa nga mësimet më thelbësore nga të gjitha mësimet e tjera shpirtërore, ezoterike, ishte foton që njerëzimi ka
kaluar. Besoj që kemi shpërndar dhe kemi diskutuar një temë të cilën pas here unë kam biseduar me miq të mi edhe akoma dhe pak më të avancuar me disa nga miqtë e mi këtu në Shqipëri dhe në Kosovë, në lidhje me Akashën dhe me Vedat. Besoj që ky është një indicie, një ngacmim, një qasje fillestare dhe e kuptueshme për të gjithë njerëzit të cilët kanë mundësi të interesohen dhe të studiojnë disa gjëra thelbësore në këtë det të paanë dhe të pafund të njohurive që vinë nga Vedat dhe librat e tjerë që rrjedhin prej Vedave, siç u përshkrova në pjesën e parë të këtij emisioni. Para se ta mbyll, dua të falenderoj të gjithë sponsorat e emisionit ton, të cilët do dalin ju i shikoni me shirita gjatë emisionit. I falenderojmë dhe mjafton të themi që janë përzgjedhur midis shumë kërkesave të tjera që podcasti ynë ka pasur për të bashkëpunuar dhe janë elita në fushat e tyre. Mjafton të googloni emrin dhe të gjitha informacionet i gjeni në Google për të krijuar një komunikim me ta për të marrë mallrat apo shërbimet e tyre. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë dhe mirupafshim në emisionin e javës tjetër në ditën e shtunë, ku okult ezoterizëm, ku ne do të flasim përsëri për gjëra të tjera interesante. Nga unë, Alfred Sako, natën e mirë dhe mirupafshim.